Gjeneral nisi që nga shpia. Mm-hmm. E, i pa do me thëmë, pa e njojtu si persona, po më përqyën do më se më foli profesor njëri edhe më sa do të gjiras një kafe. Edhe i për makinë. Në makinë pas e vetëm në një rrungë. Gati jo kryesore. A fër shpisë ishte? Jo, largë shpisë. Largë shpisë. Mm-hmm. Edhe aty pasaj në goditi me grushë. Ishin tre persona apo një? Tre, shoferi dhe dy tjerë. I mbaje më në targat? Jo, së mbaje më në targat. Qëfar makine ishte? Më duke se ishte një Audi, më duke. Juve keni i njëtë një për para këta persona? Jo. Keni pasur në një konflikt që mund të mendoni se... Nuk e di. Ata më tregojnë mua që kanë konflikte me mua. Qëfar ju thanë? Qëfar ju thanë? Asë një gjësë, goditi pa pritur, bam bam. Po ju si hipët me të panjohur në makinë? Po se më sa do me do të qiras me i kape. Mm-hmm. Mban mund bisedën mes tyre? Jo, nuk bën fare bisedën me një tyre. Nuk më bërët fare bisedën. Jo. Po pëstaj, dollët vet nga makina, si vëzhdoj, ngjarja? Po në momentin e goditjes parë, do me thënë, dolla unë makina. Mm-hmm. E pasaj u qova në këmë, se rash në shesh, u qova në këmë edhe i gatudi. Atere i këmë u futën makinë këta ikën. Të qëfar moshe ishin personat? E po, ishtë moshë ndryshme. Moshë ndryshme. Ja. Thiesh vetëm të dhumuan dhe asnjë lloj svegimi nuk jo, kanë dhënë. Jo. Jeni, kur jeni përmendur, jeni përmendur... Jo, përmenda që në momentu. Direkt. Si, pasaj shkuat në shpi? Jo, futa në një mënda aty, sa pastroj që atë më nga gjaku, edhe pasaj mora një person që punon dhe me bakti aty, që mm-hmm. mi të një taksi, të vijan shpi. Në qëfar vëndi ka ndodhur gjarja konkretisht në TPL-e? Po si vën tani si që vëtë ajitë? SMT. Te SMT-ja, ishë SMT-ja vjetë. Poshtë. Po më përpara, jeni djerë i kërcenuar, keni pasur në ilë e konflikti jo. Që mund të dyshoni? Jo. Ka qenë gjithë gjarja e papritur? E. Po policia, qëfar ka, a ka reaguar policia për jo? Ju ka kontaktuar? Po mori ato, do me në që mësash unë, dhe nuk e nisë që përbëjnë. Ju i njëni personat po të që i shikoni prapë? Jo, si kam parë, e parë. Në qëfar ore ndodhi ngjarja? Në 3 pa qerek, në 3 pa 25, më dhe se maj mund. Po vendi aty, ka kamera sigurie që mund të ndimoj në identifikimin e autorve? Son, këta son të policisë zanë që mund të ketë kamera. Qëfar apeli keni juve ndaj këtyre dhënuesve? A ndjeni i kërcënuar? Jeni kërcënuar? Po kuptoj, ako më pasë parit kuptoj. Sepse... Arsyen, përse? Ju faleminderit. Të shkuara. Në rrugë.